Çfar dëmi, zjarri bën shkrumbehi 20 milion dollar. Një zjarr masiv ka shkatruar dy mega jahte në Florida gjatë fundjavës, vlera e të cilëve thuhet të arrijë deri në 20 milion dollar. Sipas mediave të huaja, zjarrfiksit lokal u përgjigje një telefonate rreth orës 4:30 të mëngjesit të shtunën, ku jahtet që ishin pranë lumit kishin marrë flak. Më shumë se 60 zjarrfikës luftuan për 5 orë për të ndalur zjarrin duke mos lejuar që ai të përhapet në jahte të tjera. Për fat të mirë, askush nuk u lëndua dhe shkaku i zjarrit nuk u bë njohur menjëherë. Ne nuk kemi filluar ende hetimet, ka thënë shefi i batalionit të fort, Eldral Stefan Golan Sund Sentinel, të dielën natën, pasi ekuipazhet luftuan kundër zjarreve. Ndërkohë hetuesit planifikojnë të shohin videot për të përcaktuar nëse zjarri ishte vendosur qëllimisht.